bashkëshorët e këngëtarit Ermal Fejzullahut. Ariana është njëra nga emrat më të komentuar të showbizit shqiptar. Që kur u martua me Ermalin, ajo gjithmonë ka qenë qendër të vëmendjes. Edhe pse është nënë katër fëmijëve, Ariana ka zënë forma shumë të mira dhe hiret e saj shpesh i poston në rrjetet sociale. Atë jemi mësuar ta shohim gjithmonë në stil elegant. E sa fundme, Ariana Fejzullahu ka sjellë disa imazhe ku shfaqet e veshur me fustan ngushtë elegant, por të dukur sa më joshëse. Ariana gati fëthyhet në belë.